Kam fat. Po jo sinqerisht, po më nuk jam i pa fat, nuk është që kam ndonjë fatë që më shku mishti 100 mijë euro, tash më bë miliona, po kam fat tu e pas parasysh që edhe fati do të pak më nimu prej punës. Po megjithatë ko pas kohë tentoj më kom prezant edhe në për emisione të ndryshme, patjetër me Juve. Uroj që edhe misioni kam shku mirë, për shikues kanë më pa diçka interesante. Patjetër, hajde herë sotim për shembull që ja u thukur veç me të vërtetë ekip punt shumë nyje lidhne, krejt po veç nuk din se qysh mi aspigu një gazetarë ose kujdo që tjetë, hajt një arsitim që kin majtë gjuës. Po me nën, kite kemi ka një. Qkjo arsitim i dit me dalu, arsitim që arsitim kështë, se me rajt nuk e rajt kalzoj koqa drejt, për kalzoj. Po me nën, a di okay. Që akon problemin kryesor, unë jetoj në Gjilan, edhe normal, edhe një jam prindi dy fëmijëve dhe jam shumë i përkushtum familje. Koha cilën ja u dedikoj, dhe më thonë është koha ma e qmushme jetës tanë, edhe okay. Familjes e prindve, vllaut, motrës e krejt. Tash, qatë pjesë nuk e nguci, pjesën tjetër ja dedikoj serialit edhe jam në teatr. Gjithashtu përveç që luin këto të dyjat, jam producent i serialit që dhe më thonë gjithë shkam varët prej meje për me gjithë funde edhe me gjithë sponsor për atë serial që me funksionu që shdojtë. Që kom shumë pak ko për me shvizu për tjerë. Ndërsa problemi kryesor më ndi që ndronë se unë jetoj në Gjilan, përshka këtë familje se unë jetoj në Gjilan edhe tash në këtë lovi o shumë problem Prishtinë me mri pa 3 ose 4 orë me po du me thonë me ardhë dhe më këthy edhe me kry një punë cilinda. Kështu që 3-4 orë për mujen te për të moja, për ato kom qefë që edhe televizionet ka pak me nisë edhe mu bo ma mobil, edhe në emisionet e tyne edhe me lëviz në për qytetet ndryshme. Që për nësë, që po, super vend këtë dhe? Ke shumë ide e mirë, edhe vizitoni diçka dhe shifë një Gjilanin, edhe për mu shumë ma letë, po dhe ma interesant ju me ndru vend sa me qëndru me një objekt. Pash, hajtë që ka botë mas mirë në Gjilan dhe që ka veç për një me që ka njërë, va, kështu Jo, që ka bëtë Miglian, ju keni arë tash është koha pak e keqe, po vera kur fillon, dhe me dhonë është koha më e mire e jetës nështë. Edhe pse shumë njerëz e shojnë që është të lovije madhe, se vinë njerëz që jetojnë diaspora jashtë, po për mu është jetë dhe gjallonë qytetë jashtë zakonisht shumë. Edhe pse është shumë i gjallë, dhe kështë është qytetë shumë i gjallë, me rini shumë të madhe, ka neja shumë të mira edhe ka ambientit bukra e kem një malë nëse dojmë e shvizu për fmi, për familje, për djela, për pushim. A je heq tipi ankesave kështu, anko është shpesh? Apo... Varët për çka, po jem tip që ankona, kom qef më konë gjithë shka perfekt, ta beden edhe ankona, po ankona. Vë shka bosh mas shumë të nervës që veç Ernesti del takti, kështu nga natyra duke shpak ma i qetë. Kuvet fundit po se une jem shumë e menagjej shumë mirë. Mrena flokë që asë nështa, po jashtë jem shumë pozitiv. Ne pak gëgja problemu që kjo me menagju, po mendoj se... është problem, me anë vetën, me sakrifikon vetën për tjerë që mësë më javë reflektu energji negative.